Dy partitë e koalicionit të ri qeveritar në Kosovë, PDK dhe LDK, ende nuk kanë dalë me emra konkret për drejtuesit e institucioneve. Megjithatë, mediat në Prishtinë, duke cituar burimet e tyre nga kahet politike, shkruajnë se PDK dhe LDK po shkojnë drejt finalizimit të marrëveshjes së koalicionit, sipas të cilës Isa Mustafa do të jetë kandidati përbashkët për kryeministër, Katri Veseli për kryeparlamentar dhe Hashim Thaçi për president pas kadimit të mandatit të Jahjagës. Sipas këtij skenari, PDK tërheq kandidaturën e profesorit Arsim Bajrami për ta zëvendësuar me nën kryetarin e kësaj force politike Kadri Veselin. Zyrtarizimi i kësaj marrëveshje të detajuar pritet të bëhet në vijim nga krerët e dy partive, Thaçi e Mustafa. Më herët, pas një takimi edhe me presidentin Jahjaga, ata kanë dakord që seanca parlamentare për konstituimin e institucioneve të reja të mbahet më 8 dhjetor.